Fushata e ndërmarrë nga ekzekutivi për prishjen e ndërtimeve paleje dhe plani kombëtar i territorit mund të sjellin si pasojë dhe shembjen e ndërtimeve me leje dhe jo vetëm të atyre që janë në informalitet të plot. Të paktën kjo është ajo që parashikohet në vendimin e qeverisë që unifikon kompetencat e inspektoriatit ndërtimor urbanistik kombëtar. Ndërsa diskutoi për këtë vendim në Komisionin Parlamentar të Veprimtarive Prodhuese, antarët e opozitës shprehën shqetësimin lidhur me mënyrën se si mund të përdoren kompetencat e reja nga inspektoriati, që tashmë ka të drejtë të ndërhyjë në të gjithë territorin e vendit për prishjen e ndërtimeve. Ky inspektoriat gëzon të drejtën e shembjes së ndërtimeve që bien ndesh me planet vendore, edhe në rastet kur ndërtimi është ilegalizuar. Cila është baza ligjore që ju jep ju të drejtën të shpalli leje të ligjshme dhe leje të paligjshme? Kush ju jep të drejtën? Çdo gjë në këtë vend shpallet e ligjshme ose e paligjshme nga gjykata, dhe jo nga politika, dhe jo nga administrata. Po uzurponi një territor pushteti që nuk është i juaj, është i gjyqësorit. Ndërtimet të kundërligjshme të nderuar zotëri janë objektet pa leje dhe objektet me leje që kanë shkruar lejen e tyre. Dhe këtë e keni shkruar ju, këtë e keni miratuar ju. Ç'të dëgjojmë? Broçkolla të dëgjojmë. Nuk mund të dallemi as përpara mediave me qytetarët, duke bërë sikur po flasim për disa vendime. Ne sot po flasim për një unifikim, ju kaloni te kompetenca kushtetuese. Ndryshe nga qendrimi zyrtar i ekzekutivit se ky akt është i bazuar në kushtetutë dhe synon të thjeshtojë procedurat e veprimit për rregullimin e problematikës së ndërtimeve pa leje, opozita paralajmëroi ankimimin në gjykatë kushtetuese. Edhe pse nuk ka një datë zyrtare për këtë ankimim, opozita pritet ta mbështesë propozimin e saj mbi argumentin se vendimi bie ndesh me të paktën dy nenet e kushtetutës që garantojnë të drejtën e pronës.